Më kanë thonë bitat i ka bo. Ai njeri është mister, ai është mister. Se nuk din. Zbulan ato, kur kush pa. Se nuk din njerëzit gjë për të, ai është mister. Po, hallall i qoftë. E ka zgjedh një rrugë shumë çuditshme. Se krejt shumica bëjnë për famë, për lek, për... Se për ça ka bë, do të thonë, veç për shpirtit vetë, do të thonë. S'ka dalë kurrë prej kornizës vetë. Sot jam konë kish. Ejo katili, e me jakë, Mentor Paloka, ejo ti. Na binin, na binin ferme. Imagjino. Allah me fru katilin. Imagjino, unë dalë. Wow, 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 wow. DJ më ka mu. A, a ka intervista, Don? A jep intervista? Shumë pak. Po, valla, mirë e keti. Para gjumit. Publik mos menoni naj sen. Sa kam qesh, me gjirafën. Po, kallzoja Gresës. Ja kallzova. Ja din Gresë kush është kafsha më e marrushme në botë. Pej gjitha kafshëve. Gjirafa. Edhe e dim pse. Pse? Se e vetmja herë që mundet me të vra gjirafa, ose me të njek për me të vra, është kur bën marrëdhënie me gjirafën tjetër. Se është kafsha ma paqësore, kështu, i vjen qaq marre, sa që thot të vraj edhe unë najkën. Mos ta di. Po. E për që të senë më ka ra pytja sot aty, për qa ki me lip Google, për që ato e mi e kum lip. Po mirë, po, a din gjirafa që ne dim se si i bëjnë gjirafat e tjera, nuk është se jo bje lelek. Me shënu në Google. Mira Murati, shte në chat GPT. Chat GPT, ja. Mos i besoni shumë se po të rrejke edhe ajo ka jara, o që i kum bo. O, lot. E di Ja, po që ka jarë në chat GPT që i bëjsha, si të mos në Ramazan s'kisha qa me bo, 1 milion pytja ja bëjsha. Ja, po qa pujara i vozi, ja nej knej. Si di këtë seni hiq për mu, kone ko gruja bëjsha. Kone kështu, sen s'di qa, hiq. Hiq sen s'di ke. Kurse unë e di qa pyqa, pyqa. Unë jam Fabiola, e kam kështu kështu në Instagram, kështu kështu në TikTok. Një brand është të më kërku me bëj imazh, sa lek ti marr, sa meritoj vlla, dhe më shtrot ai, kaq, kaq, kaq. O, lot. Qa se kam Ja, pyta fut ke ka herë rran edhe ajo. Rren, rren, ta ma nanën në herë kot. Po, më. Ta ma nanën kot. Ose i çoj një përgjigje kur shkruj, më tha këshu, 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 si shpjegohet, ça ka dasht me thonë me këtë përgjigje që më Sa ka shpejt ta kthene, ke po, kishe... Jo, e herë typing, pastaj. Pyetje interesante. A di për qa më pëlqen, mas shumë ti që e përdori? Për nej kështu nej poster ose nej... Po. Nej që qa të të një mëm pak, po edhe prap vreje dyqysh që e ke bo me. Më ka bo fatur fiskale, ka marrë një pagesë, po i qova të donat. Po, shumë. I qova Kështu nej komunës, nej bashkisë. Jo, një brand i huj që isha të punu dhe nuk kisha fatur. Po. Edhe i thash, ma bën një fatur, e merë e jep, kaq, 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 pa vull, pa gjoja, qova, unë nuk kaloj lekët. O, zote. U tranua ja. U me kënë jam të folë. Ai, Ja, ka dhe ka do të mira. Edhe si e fillon time. Po, Jo. e gjina se shumë njerëz kanë dolë pej pune pej soj. Po, këto grafik, po prap, prap se bën punën si njeri. Ja, Se normal, imagjinatën, vrejet, trunin e vrejet. njeriut se ka. Unë i vrej shembull posterat me chat GPT direkt Po, kështu. po. Ja bëj. Ja bën unfollow. Po, i tham, hek ma këtë farë posteri, mos gabo ma qitë aty. Dallohet, truni i njeriut është shumë më i avancuar se çdo lloj gjëje që është shpik. E ka vu zoti. Po çka mas 10 vjetë që ato bëhet? Tu i dhonë qëto informacione. Po do mërziten njerëzit. Unë mendoj që do, do bëhet trend me nejt pa teknologji. Se është bë over Overthinking, gjithçka. Gjithçka është bë too much, too much rrjete sociale, too much Sidomos ai scrolling TikTok e në Instagram. Po, edhe mendoj ka mu bë trend që me me i mbyll edhe një herë me nejt pak njerëzit se ja na ka ik truni. Inshallah bëhet. S'ki ça bo mo vëlla. Mendoj që bëhet. Sa jena tu nejt ne këtu pa telefonin. Po, u knaqëm. U knaqëm. U knaqëm. S'më bjen n'mend gjëja funit që e mendoj është Shkoj bëj muzikë, shkoj po, kope atë, bën sfidë. Jena më të kthjellët, kur na jepet me, me bë një kërcim, ose me bë një aktrim, ose me bë diçka, ty të vinë më shumë ide se nuk e ke diçka me që përqendru. Po. Dhe ai dreq telefoni jashtë për shembull, ti mund t'i kesh 100 ide, po, po ulesh aty, ikin të gjitha. Po. Që tha ti fake sene, se po, kush qet po, po. sene real, shumica, ka që qesin, po, po. zakonisht njerëzit qesin ushqime, po, po. qesin lukse që tha ti, qesin sene veç kur janë mirë, e që ato mirë, mirë ti thu, Unë e kokna... Keq. Unë e kokna keq, o vëlla. Kur dy veta janë të keq, ai tjetri kur bëhet i mirë, ky tjetri thotë pse. Ti trindi. Pyka. Po, edhe Pykës. Edhe kur sheh shumë nuk është mirë me nejt me pa shumë gjana, se ti ke idetë e tuja dhe ndikohesh. Nëse shef për shembull është një trend që e ndjekin krejt. Unë këtu mundem me vesh një gjë që të më shkoj menja se S'kam as telefon, as nuk shoh që janë tu vesh tjerët. Nështë po, jashtë është bo trend ngjyra e kuqe, direkt, po. Unë këtu vishe me blu se nuk e di vlla. Se po, nuk... qa ka ndodhë. Po, po. edhe mund të jem më unike, më vetvetja, se nuk ndikohem nga trendet e nga gjonat që i bëjnë masa. Ose mund të jetë bë trend, ku di unë tash që mund të ketë një gjë të re jashtë, ne s'e dim. Këtë edhe s'jenë bo këto, jenë bo për diçka për mi shpërqendru njerëzit. Drejt një, mi bo ma lazy, mi bo ma... Po, mi pas njerëzit në kontroll. Me shit qa dun, me hek nga tregu qa dun. Që mbyllni krejt, hek ma një followin edhe mu. A, mu ma hek një follow, ma kanë hek, që të tonën, vlla, ma kanë hek followin. Ja, mu mu se me naca. As mu se me naca zero. Mhm. Këshërëm këto jarë. Këtë pramtën icë. Kush icë? Ja, kur një. Ajtë se shë. S'ka gjo më se. Ju krejt kur dilni, do thoni, ha mos në shpi time, do shkoj. Po unë as në shpi jo, bro. Ja, ja. Këtu o problem. Menoj që ju ka ardhë koha me flejt. Një krevet e ki. Çono, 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 se ju ka ardhë koha me flejt, s'po dini ose po folni me. Po, po, menoj të gjithë. Ishte knaqësi. Unë e mora mitën time dhe po e çoj te koshi. Mirë shumë. Sa ke mbledh sot na i sana? Po, vëlla e kam fshi gjitha të uja tjetë. Po, veç ujin. Po, polej. Aq, e kam fshi, kam rregullu tavolinat, unë s'jam... Plus që unë s'po kuptoj pse se njësoj nuk shkon kush atje. Ua, kanë hongër krejtë? Adi, Adi, ti ishte Adi tash që më kishe ba. Don buk. A beson që qa kom lanë për nesër? Me qenë Adi këtu ta bën. A po don buk? Qore, vetë së qove ti e s'de ishta... Brum picash. I preva krejt. Bravo. A ke bo brumin? Po qysh jo. Se ke bo brumin? S'di unë me bo. Po pse the jam tu bo pizza, bro? Po qëto di unë me bo? Dejte pizzat. Qa që di? O, zot, më jep durim. Po tash ti ku di unë me bo brumin sa mbrove? Ka gri sallamin. Ka jam tu bo pizza, tha. Po, dhe po thash, po që është ti për na bo brumin. Hajde po ta bëj brumin, pra. Po i laj dur dhe po ta bëj një tas, po më bëjnë pizza nesër. E, zot. E, po kështu. A di qa theke këtu, se unë e kështu janë nisë me bo. Edhe unë e kam lexu. Po këtu thot moja birre, qa që? Moja, qa moja se na vrave? Moja. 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 Moja birre, është kurs, e ke pas batanin. Po, e qa mi bo vatonit, na? Me majën e birës duhet me shty brumin që më arë. Na bravo. Shko me rënjë vaton. Po bëna e gore, si kuj. Shko me rënjë vaton. Po, shro për i me kjo. Hajde të tregoj unë. Po e ke qkujt me këtu tash, ja, s'ka se beson. Mos kesh një me burra që s'din me bo pizza. Maja e birës. Ja, ku i ke. Po, Moja të regët, thot, tash, e do me internet kjo. Maja të Me regët. gjithë moja, unë e moja. thot. Mirë që se pas ke boti brumin, se pa në që kisha. A, bravo. Pa në që kishte fut. Unë e po të lej. Maja. E, subhanallah. Oh, oh më ke mbyt, oh, buja. Oh, mos vdek shkur. Të bëm dita e mi të bëm. Qa me bo? Njona më dheke moja bidhe, thash, moja të regë shkruj ato, thash. Po lipë edhe internet moja. Na bravo, ku m'ja gjetë këtu në fermë. A dën? Ula, a pe gjuj? Jo, jo, gjuje, s'ka gjuje. Që më ke bo? Moja ka mu bo hit, tash. Që i shqiptan po thojnë. Picë me maja, hajde. O, ti lajtë më në munde. O, mos vdek shkura.